Mos u shqetëso për lopatat e Monikës se s'ke para koma. Kryemadhi përgjigjet flak për flak Ramës. Kryetarja e LSI-s Monika Kryemadhi ka reaguar më njëherë pasi kryeministri Edi Rama e thumboi nga foltorja e parlamentit teksa fliste për çështjen e detit. Rama tha se Kryemadhi del me lopatë duke i dhënë majtas djathtas, duke kujtuar videon ku ajo u shfaq në plazhin duke dhënë mesazhe për detin. Pas kësaj deklarate, kryetarja e LSI-s i thotë se s'ka para koma motorot reaktiv që sipas saj janë rinia e LSI-s. Ja dhe reagimi Kryemadhit. I vetmuar i desperados shpërngulli shqiptarët. Tani bën lojra fjalësh sikur nuk shpërngul ka dot detin, por kujdes me detin, se të merr batica dhe s'ka salvagjente, e di vetë ti që të shpëtoj. Sa motorot reaktiv.